Ora ka shënuar 6. Gara e 200 pëllumbave po ustier sa po ka nisur. Pëllumbi që do të mbërim më shpejt nga ativati mali të zi diri në banesën e ti, do të fitoj edhe garën e zojshva. Pëllumbat janë transportuar nga Tirana në Mal të Zi përmes këtij kamioni ku janë ushqyer dhe ajrosur me orare të përpikta, ashtu siç veprohet me një sportist para zhvillimit të garës. Çdo njëri prej tyre është regjistruar në sistem sipas numrit dhe çipit që mban në këmbë. Këllëmbarë, Mikhail Milët, Firi, Vlona, Korça, Pagradeci, Maliqi, Lushnja, Mamursi, Laçi, mbledhim pëllumbat në Tiranë, ose në Durrës ku kemi pikën e grumbullimit, i fusim një kafasje që kemi bërë pas afat, edhe udhëtojmë për në Malzi. Gjarën e parë bëjmë fjalë rreth 150 km, në Via Lirore për fjalë. 150 është pej Tivatit Malit Zi deri në shpiti me këtë i bi 152 km, sa të matën në Via Lirore me GPS. Plumi ka një mikroqip. Në qipet që i dhejnë plumit në kam, i futit kam amrena, edhe myllet këto. Në pikën që lëshohet, gjenë koordinatat me GPS. Koordinatat ku hynë plumi i kemi, edhe mataj shpejtësinë e flutërimit, metër për minut. Sa metër? Flutëran 1.100 metra, 900 metra në minut, 1.300 metra në minut, basi si e ka rrugën. Në nga një gjilëshohen, ne lejmojmë të fjallë dhe logarisim për sa flutëra plume. Një pëllumb përshkron mesatarisht 90 km për një orë. Këta shpend janë stërvitur që të fluturojnë deri në 1200 km për të gjetur shtëpinë e tyre. Po imagjinoj, ta udhësh një pëllumb 700 km në fund të Kroacisë, e të rrish ta presi shtëpinë, vi mërë në ditë, mi fjalë dy, për 8 orë, 9 orë, 9 orë e gjysë, ka funi Kroacisë, dhe në Shqipëni, fjalë është në si. Dhe këtë vit kemi menu i qunë Milano, 920 km vjen, nga Milano dhe këtu, në kjo. Dhe këtu me vjen në shpi? Në shpi. Qohen atje me makinë, lehen, mi fjalë që të pushojnë pak, ushqehen gjatë rrugës, trejtohen mirë, i lëshojnë atje dhe kush vjen plumi i parë, mi fjalë për ta në shpi do vi. Po kush vjen më parë, kjo është ajo që... Kujtim Beqja ka certifikatën e lindjes për secilin nga pëllumbat garues që rriten në ambientet e banesës, por edhe punës së tij. Ai na tregon se është shumë e rëndësishme për ardhja e pëllumbit postier, pasi vlera e një pëllumbi të fuqishëm shkon deri në 100.000 euro. Vetë kam pëllumba që kam marrë, më fjalë kam marrë në Gjermani, në Belgjikë, që kanë bërë Barcelonën. Ma e kam bërë atë pëllumbi, më fjalë. Ka fluturu nga Barcelona në Gjermani, 1138 km. Unë i kam me letra, me pedigrimi fjallë, se plumat tonë kanë origjinë. Si shka një familje që manë pëmën e vetë, ashtu kanë dhe këto plumat tonë. Nona, baba. Këtu ka. Babën e babës, nënë e babës. Mi fjallë, është kretë pëmë asajtë nga e ka për e ardhje. Pas pa të origjinë mirë, pas jefë gjaki mirë, mi fjallë, gjaki pasër garus, nuk ka plumë mirë. Prej më shumë se 12 vitesh, Kujtimi merë pjesë në garat e pëllumbave të cilat zhvillohen 2 herë në vit. A i kalon pjesën më të madhe të kohës me këta mishë të sinqert, për mes të cilve a i ka gjetur qetësi, por edhe shumë mishë në vëndet të ndryshme të botës, ku kjo sport është shumë i zhvilluar. A i kuptan ditë që është pasionë, unë kam arrit këtë pesë që kam shpip, kam vetëm dhëmë i gjundë, tualetin dhe kafas në plumë. Me fjalë, jetën e kam një kukë. Tu rritë në dëmatë, ku është verë dhe një, dë, i nësë dritët, dhe rritë i pa. Kështë e këti, që kjo është mashku, ka dalë venin e parë në Barcelona. Të kjo për të do që do jetë ardhë në kafasit. Qindra vite më parë, pëllumbat postier kanë qënë mjeti më shpejt dhe më sigurt për të përcjellë mesazhe lufte, por edhe dashuria.